Atëherë jemi kthyer përsëri në studio dhe tani do vazhdoj me episodin e dytë. Episodi i dytë është episodi unë e quaj art sepse këtu përfshihet jo vetëm kontributet në art dhe në kulturë, por përfshihen edhe kontributet në shkencë. Dhe un kam kënaqësinë përsëri që të lidhem tashti në Skype nga Barcelona me mikun tim, me profesorin dhe akademikun e shquar Arben Merkoçi, i cili që nga koha kur ne nga koha kur ne ishim për herë të fundit këtu, kur në muajin tetor në Mosgaboj, kur nanoteknologjia, siç e quajta unë, pushtoi Tiranën, profesor Arbeni me energjitë, me entuziazmin që ka dhe me punët që ka, ka qenë menjëherë ka qenë në lëvizje të vazhdueshme dhe unë që atëherë i thash, profesor, unë do ju ndjek kudo që të shkoni ju, sepse kam dëshirë që ta mbajmë të informuar publikun me punët tuaja, me nanoteknologjin dhe me rrëfimet tuaja që janë gjithmonë me interes për publikun. Profesor Arbeni, mirëmbrëma dhe faleminderit që u përgjigje ftesës në një kohë rekord. Shumë faleminderit ju, Ilir. Është gjithmonë kënaqësi të jem në emisionin tuaj dhe ju përshëndes edhe një herë për këtë emision kaq interesant. Atëherë, mua më lejoni i dashur profesor, sepse duhet t'ja kujtoj edhe njëherë publikut për ata që nuk na kanë ndjekur herën e parë, se cili është profesor Arben Merkoçi. Profesor Arben Merkoçi është antar i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, është profesor i ICREA në Barcelonë dhe drejtori i NanoAlbit në Shqipëri. Ai mbaroi Universitetin e Tiranës në 86, në Fakultetin e Shkencave të Natyrës Dega Kimi Industriale, pastaj me mbarimin e saj u emërua pedagog. Kam mbrojtur gradën doktor i shkencave, njësuar doktor i shkencave në Shqipëri dhe në Spanjë në 91-in. Pastaj, kërkimet e tij postdoktorale kanë qenë Universiteti i Budapestit, i Janinës, i Padovës, i Katalonjës, i Barcelonës, Universiteti Shtetëror New Mexicos dhe aktualisht jeton dhe punon në Barcelonë ku drejton grupin shkencor në të nano bioelektronikës dhe biosensorëve në Institutin Katalan të Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë. Dhe që nga viti 2008 është antar i Akademisë së Shkencave. Por, profesor Merkoçi, për ata që e ndjekën dhe që e kanë mik në rrjetet sociale, është një shkencëtar që e gjen në pothuajse në të gjitha universitetet e Europës. Do të thënë, sot mund të jetë në Turqi, pastaj është në Çeki, pastaj nga aty mund ta takoni në kujdun në një shtet tjetër, pastaj në Amerikë. Profesor Arbeni, pasi u largua, do të thënë pasi mbaroi aktivitetin në Tiranë, ju më duket ikët më një herë në Çeki apo jo? Do të thënë si ka qenë aktiviteti juaj këto kohë? Po, mbas aktivitetit që kishim në Tiranë, kthimi në Barcelonë nënkupton vazhdimin e aktiviteteve dhe detyrave që kam këtu në Barcelonë. Edhe pikërisht ishte pak ditë mbas atij kongresit në Tiranë që ne kishim një aktivitet të rëndësishëm në Çeki. Instituti ku punoj këtu, Instituti Katalan i Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë, ka një bashkëpunim me qendrën e rëndësishme shkencore, një më të mirë. Më fal profesor Merkoçi, unë do t'ja tregoj tani publikut edhe pritjen që ju është bërë te ky universitet, të cilin juve ma keni dërguar me një link. Po profesor, mund të vazhdoni. Dhe ne shkuam atje një delegacion nga qendra këtu në Barcelonë, ku bëm takimin e dytë, pra workshopin e dytë të bashkëpunimit midis Katrin, që quhet qendra shkencore aty, është një qendra më e suksesshme në Çeki e shkencës, nanoshkencës, nanoteknologjisë, bioteknologjisë me aplikime në mjekësie etj. Bujqësi. Takimi i dytë pra midis Katrin dhe ICN Dyshit, pra ku unë punoj në Barcelonë. Ishte një takim shumë interesant sepse për dy ditë ne patëm shkëmbime të temave shkencore të ndryshme për të aktualizuar të dy qendrat mbi punën shkencore që bëjmë, sepse bashkë me këtë qendër ne kemi kohë që bashkëpunojmë, bile me këtë qendër bëm të mundur lidhjen e kësaj qendre edhe me Shqipërinë, Universitetin e Tiranës, ku u fitua dhe një projekt i madh evropian. Pra ka qenë një takim shumë i rëndësishëm. Në mos gabojmë kur kemi qenë këtu me profesoresh Marianën, mos gaboj. Ajo e ka fituar projektin? Malinda Vasjari, ajo e ka fituar këtë projekt me këtë universitet, po. Po, me këtë qendër shkencore dhe universitetin që është në Olomouc, dhe ne këtë takim e kishim për bashkëpunimet tona të qendrës jemi këtu, po duhet të them që është një qendër me cilën ne bashkëpunojmë prej kohësh dhe me këtë qendër pikërisht vum në kontakt edhe Universitetin e Tiranës dhe u bë mundur pra të fitosh edhe ky projekt i madh evropian.
Pra gjatë dy ditëve ishte një bashkëpunim shumë shumë interesant, i shoqëruar ky edhe një pritje shumë të mirë që na bën kolegët atje, duke na treguar të gjitha laboratoret, vizita në qendrat shkencore, sepse është një qendër shumë e madhe e cila përfshin tre module të mëdha, domthonë të aktiviteteve që janë nga fusha e nanoteknologjisë, bioteknologjisë, aplikime në bujqësi, pra ishte një gjë shumë e frytshme. Dhe pastaj nga Olomouku, unë shkova sepse isha i ftuar në Brno, përsëri pra në Republikën Çeke, në kongresin më të madh që bëjnë ata të nanoteknologjisë, dhe isha kënaqësi sepse isha i ftuar për një plenary talk dhe hapjen e kongresit, pra me prezantimin për punët që ne po bëjmë në Barcelonë në lidhje me nanobiosensorët për diagnostik. Pra kanë qenë gati një javë tërë në Republikën Çeke me shumë takime, kuptohet kongreset janë shumë interesante përsa i përket faktit që takon kolegë të vjetër, por takon edhe kolegë të rinj, aktualizohesh me punët shkencore, por dhe vihesh në kontakt për të bërë bashkëpunime të reja. Dhe vërtet ishte shumë interesante sepse janë sistemi ato pikat e para të fillimit të kontakteve të reja me disa grupe të reja që kemi plane për projekte në të ardhmen. Por kjo e vizitës në Çeki ishte pra gjatë një jave, më pas unë kisha dhe detyrat e tjera dhe një nga vizitat shumë interesante ka qenë në Arabinë Saudite, ku isha për para se të shkojmë aty, profesor. Profesor, doja t'ju ngacmoj pak dhe të hapim një parantez tjetër. Juve, përveç se jeni një shkencëtar i kualifikuar dhe jeni, si të thuash, ndër figurat më të njohura në Europë dhe më gjërë i nanobiosensorve dhe i nanoteknologjisë, juve jeni edhe një, si të thuash, shijues dhe një admirues i qyteteve ku shkon, i arkitekturës, i kulinarisë të themi kështu edhe i kuzhinës, por edhe i arkitekturës, i kulturës atyre vendeve, dhe ashtu si që bëni për Shqiprin, po ashtu bëni edhe për këto vende. Pra, jeni si tu ashtë një vizitor elitar në këto vende. Qëfar ju tërhoqi këtë radhë më shumë në Çeki? Unë kam qenë disa herë në fakt në Çeki. Olomouk, ku isha këtë radhë, është përsëri e disa ta herë që kam qenë, pasi unë jam edhe në bordin bordin që është për vlerësimin e institutit, për ndjekjen, kështu që shkoj vazhdimisht në këtë qendër, më ftojnë kur bëhet mbledhjet e bordit, advisory board, bordi këshillues i këtij instituti. Olomouk është një qytet shumë i këndshëm, është vërtet një qytet i cili po ka ndryshuar vazhdimisht. Mua më përshtypje meqense gjithmonë vendet e lindjes i shikoj gjithmonë edhe më kujtojnë Shqipërinë dhe sa shumë ka ndryshuar Republika Çeke, sa shumë ambicioz janë çekët. Këtë duhet të them për së pari aspektin human të këtij vendi që vërtet e respektoj shumë, pasi ka njerëz shumë punëtor, ka njerëz shumë të me dëshirë, me pasion për punën, të paktën në ambientet shkencore që unë punoj, sepse vizitat e mia janë shumë të shkurtra, vizita pune dhe më shumë takoj kolegë nga qendra shkencore, dhe vëre vërtet njerëz me shumë pasion për punën dhe vërtet kanë arritur rezultate të jashtëzakonshme, duke qenë ambicioz në shumë projekte europiane, duke arritur të kenë financime të bollshme nga Europa, por njëkohësisht edhe nga vendi i tyre. Dhe kjo është diçka që vërtet është për të marrë shembull, sepse dikur nuk i kishin absolutisht këto mundësi, por kjo ka ardhur vitet e fundit, kuptohet me hyrje në Komitetin Evropian e tjerë. Nga ana tjetër është një qytet i këndshëm, sepse nga pikpamja e arkitekturës, nga pikpamja e historisë, dhe vërtet ishte kënaqësi që ato pak vizita shëtitje që mundim të bënim pas mbledhjeve në qendrën e Olomoukut, është një qendër shumë e bukur, e cila ka arkitekturë shumë të këndshme, ata edhe mirë mbajnë shumë bukur. Tani Çekia në përgjithësi ka marrë ngjyra mbas ndryshimit të sistemit, është bërë një qytet, një shtet në përgjithësi, po këto qytetet kryesore janë bërë shumë me ngjyra, colorful, si thonë që thonë anglezët. E tillë ishte edhe Olomouk. Më bënte përshtypje për shembull
ajo një katedral që kanë ata në qendër të qytetit, edhe me një orë të vjetër, të cilën e kanë të zhguar nga kohë shumë të lashta të kaluara, por që ishte kombinuar edhe me disa motive të periudhës së komunizmit, dhe ishte diçka vërtet të ndërpërshtypje, sepse bënte kontrast me ato figurat e kohës. Më kujtoj një çik atë që kemi në Tiranë tek Muzeu Kombëtar, atë mozaikun e madh që kemi aty, po, që me ato motivet disi socialiste. Që është Kazma Ylli. Kuptohet, shikohen këto kontrastet, bëjnë përshtypje, nga ana kulinare pastaj është shumë i këndshëm si shtet. Po, pastaj profesor ikët fort, mirë, por pastaj ikët në Arabinë Saudite. Në Arabinë Saudite ka qenë diçka vërtet shumë breslënëse për mua. Ishte era parë që vizitoja Arabinë Saudite, dhe këtë radhë shkova në Kaust. Kaust është një nga qendrat shkencore më me zë të gjithë rajonit. Është një qendër e cila është unike në botë, sepse ka pak qendra të tilla që konsiderohen universitete vetëm për doktoratat. Pra, është një qendër, është një qendër universitare dhe shkencore e cila ka të bëjë vetëm me ata që bëjnë doktoratën, pra jo me studentat të bachelorit. Dhe është një model i jashtëzakonshëm, sepse kuptohet me të ardhurat që kanë, dhe kjo qendër ishte ndërtuar nga vetë me mbështetjen dhe me kujdesin e mbretit të Arabisë Saudite, dhe me kujdesin dhe rekomandimet nga universitetet më të dëgjuara amerikane, të cilat edhe sot këtë ditë vazhdojnë duke pasur një marrëdhënie shumë të ngushtë me këtë qendër, sepse i kanë bënë dispozicion një financim të jashtëzakonshëm, dhe këtë financim e përdorin me shumë kujdes për tërheqjen e talentit, me procedura shumë strikte për të zgjedhur shkencëtarët më të mirë nga gjithë bota që mund të punojnë aty. Dhe nga ana tjetër, ishte një qendër e cila i tregonte një kujdes të jashtëzakonshëm, sepse ishte një kampus me të gjitha ato fakultetet, laboratoret, institutet, por edhe qendrat e banimit për studentët, për postdoktoratët, studentët postdoktoral, profesorët. Pra, të gjithë jetonin brenda kampusit me kushte mjaft të mira, kur afroheshin, i ofroheshe, kuptohet, edhe bursa, e cila përfshinte edhe shtëpinë gratis, etj. Nga ana tjetër, kuptohet, ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte edhe pajisja shumë e mirë e laboratoreve. Pata kënaqësinë të bisedoj, përveç se dashte një seminar aty, por vizitoj të gjitha qendrat shkencore të Kaust, dhe sidomos ata të lidhura me nanoteknologjinë. Ishte mbreslënëse niveli i mrekullueshëm i infrastrukturës së gjithë kampusit dhe veçanërisht laboratoreve, mjaft mirë të pajisura. Dhe nga ana tjetër, ajo që më pëlqeu shumë ishte sepse mbas takimeve që kemi bërë, unë tani kur shkoj në këto vende, kuptohet, unë shkoj nga Spanja dhe jam qytetar spanjoll njëkohësisht, kështu që një nga detyrat kryesore është të vë në kontakt qendrën time shkencore të Barcelonës, por tani mundohem me të gjitha mundësitë domthonjë që të vë në kontakt edhe nga Shqipëria. Edhe për Shqipërinë, po, se jeni edhe drejtori Nanoalbit në Tiranë. Po. Dhe për këtë kam filluar disa kontakte tani me Kaustin për të vënë kontakt jo vetëm me qendrën e Barcelonës, por edhe me Nanoalbin, dhe shpresojmë që do bëjmë një takim, do vizitojnë edhe ata Shqipërinë. Ju profesor, edhe përfaqësues nga Nanoalbi mund të vizitojnë Kaustin për t'i vënë në lidhje, në bashkëpunim, sepse për ta është diçka shumë e rëndësishme për të vënë në kontakt me qendra të rëndësishme, dhe unë jam shumë i kënaqur që pak nga pak edhe Nanoalbi do po futet me aktivitetet që po bën, me kongresin që zhvilluan në Shqipëri, por edhe me këto takimet që mundohemi të vihet në kontakt me rrjetin ndërkombëtar të nanoteknologjisë, sepse këto janë shumë të rëndësishme networku për të ndihmuar, për të krijuar bashkëpunime etj. Profesor, kam përshtypjen që me vizitën që ju bët në Arabinë Saudite kompletohet harta e lëvizjeve dhe e transferimeve tuaja në pothuajse në pjesën më të madhe të botës apo jo? Sepse nuk besoj se ka kontinent që juve nuk keni qenë si i ftuar për ekspertizën që ju mbartni. Apo gabohem? Në fakt, lëvizjet të tilla janë normale për profesorët
që punojnë në kërkim shkencor, sikurse unë, sepse edhe kolegët e tjerë që punojnë tek qendra ime apo dhe në qendra të tjera të botës, pra një nga punët që ne kemi është pikërisht të shkuarit në kongrese, në konferenca, prani në përmbledhje të rëndësishme, kontakti me kërkuesit shkencor, jo, më fal profesor, ajo që doja të thosha unë është kjo që nuk ka event me sa kam vënëre unë në botë të nanoteknologjisë që juve, si tu ashtë mos jeni i pranishëm aty ose të mos keni dieni për të, pra logariteni, përfilleni në çdo event që bëhet në botë, mendoj unë, për nanoteknologjinë. Është kështu? Është kënaqësi, në fakt jam i ftuar në shumë evente të rëndësishme. Jo, profesor, përveç modestisë tuaj, ta di edhe teleshikuesi, pra ja po e them unë këtë gjë, nuk ka event në botë ku diskutohet për nanoteknologjitë dhe në të gjitha kontinentet, Amerikë, Amerikën Latine, Azi, tashti edhe në Arabinë Saudite, që nuk logaritet dhe nuk ftohet profesor Arben Merkoçi, dhe ky është një nder, një është një krenari për ne, që kemi një kapacitet edhe një profesor dhe një përfaqësues të tillë të dijes, i cili tani nuk harron që të gjitha këto lidhje ti shfrytëzoj dhe ti sjell në Tiranë siç bëri me nanoteknologji. Po profesor, mund të vazhdoni tashti me rrëfimin tjetër, me etapën tjetër, më duket që pas Arabisë Saudite ishte Turqia, mos gaboj apo jo? Apo mund të ndalemi edhe këtu? Ishte direkt nga Arabia Saudite, unë pata rastin të shkoj direkt pa u kthyer në Barcelonë, në Antalya, ku isha i ftuar në një kongres shumë të madh përsëri të bioteknologjisë. Në fakt ishte kongresi euroaziatik i metodave biokimike dhe i teknologjisë, e BAT që quhet, i organizuar nga shoqata turke e kimisë. Dhe ishte vërtet kënaqësi, sepse është një kongres shumë i rëndësishëm, ku janë të pranishëm profesorë shumë të dëgjuar nga Turqia, por dhe nga vendet e tjera, që punojnë në këtë fushë. Dhe përsëri ishte era parë në fakt që shkoja në Antalya, unë kam qenë në shumë vendet e qytetet e Turqisë, bile vetëm nga shtatori, në shtatori isha dy herë, isha në Ankara, dhe pastaj për një event tjetër në Çanakkale, dhe tani ishte era e tretë brenda 2 muajve që shkoja në Antalya, që s'kisha qenë ndonjëherë. Më bëri shumë përshtypje në fakt dhe Antalya, përveç se kongresi ishte shumë frytëdhënës. Unë jam bërë tani, më duket si kur jam shpinë time kur shkoja në Turqi, sepse kam një numër shumë të madh kolegësh turk që kanë ardhur në grupin tim, dhe sa herë shkojnë në këto evente është një rast i jashtëzakonshëm për të riu takuar me kolegët e mi turq, të cilët rikthehen përsëri në Barcelonë, dhe të tjerë studentët e tyre vinë. Pra unë tani kam aty kolegë profesor që tani kanë studentët e tyre doktoratës ose postdoktoratës që kanë ardhur tek unë. Pra po krijohet gjenerata e dytë e tretë e atyre kërkuesve shkencor nga i njëjti grup për shembull që vin tek Institutin në Barcelonë, dhe unë tani punojmë edhe ata, kuptohet, i lidhen edhe me Nanoalbin. Ata ishin një pjesë e tyre edhe në Shqipëri, pritet të ketë edhe projekte, sepse kanë hyrë në bashkëpunim. Pra është vërtet shumë interesante. Unë po mundohem me të gjitha këto takimet që shkoj, siç e përmenda dhe shpart, të fus gjithmonë në loj, në thonjza, edhe Shqipërinë, kolegët e mi që janë në Shqipëri, dhe shpresoj që kjo do t'japi frute, sepse mendoj që edhe kolegët e tjerë që ndodhen jashtë shqiptar kanë shumë mundësira, dhe në fakt unë e di që shumë po mundohen të bëjnë. Unë do thoja që sa kemi mundësi, sa kemi njohje, dhe këtë nivel njohjesh dhe që kemi tani në nivel ndërkombëtar, mund ta përdorim fare mirë për Shqipërinë, dhe vërtet mua personalisht më jep një kënaqësi të jashtëzakonshme që të gjithë këto lidhje që kam tani në të gjithë botën në një farë mënyre të shtri dhe me kolegët e mi që janë në Shqipëri. Profesor, unë kisha edhe një pyetje tjetër dhe dua që t'ju ngacmoj pak, po nuk pari dot që t'ju gjej mënyrën se si t'ju fus tek ajo hapësirë që dua unë. Ju jeni një shijues i guzhinave tradicionale të këtyre vendeve ku shkoni. Nga gjithë këto vende ku keni shkuar, cila guzhin ju ka tërhequr më shumë? Bile kam parë, më duket, në një video në tuaj që ju, si thua, bashkë me një shef të guzhinës aty, po përgatisni vetë një specialitet aty i qytetit. Cila guzhinë tradicionale ju ka tërhequr më shumë? Unë fakt e kam vëshirë të them se kush, por ndoshta do veçoja guzhinën japoneze, e cila vërtet më impresionon, sepse
Unë shikoj të kuzhina japoneze, jo vetëm një kombinim shumë të bukur të shijeve, të ingredientve, por mbi të gjitha shikoj kuzhinën ku në të cilën ka më shumë art. Pra, kuzhina japoneze kuptohet bardh nga restorantet, por në shumë restorante vërtet janë të nivelit të lartë. Shikojnë që një pjatë nuk është thjesht një pjatë me ingredient shumë të mirë, por është një vepër arti. Dhe këtë lloj vepër arti, domethënë, e kanë parë më shumë në Japoni. Edhe vërtet më bën shumë përshtypje. Kuptohet të gjitha kuzhinat, kuzhina indiane është fantastike, më pëlqen shumë. Unë jam por nga që më pëlqen shumë edhe të ha, domethënë, gatimet për gjithë për kënu edhe gatuaj vet. Nganjëherë kam të vështirë, domethënë, sepse të gjitha kuzhinat janë edhe unë do të thoja që kur udhton, fillon edhe të hapet më shumë, të zgjerohet më shumë ajo rangu spektri i shijeve i që ke për ushqimet, vërtet që nuk është e vështirë të them se kush është më e mira, por ato që më kanë bërë më shumë përshtypje, ndoshta ishte kjo që thash, Japonisë, Indisë, kuzhina kineze në Kinë, jo kinezja që kemi ne në Europë për shembull. Por ajo që është në Kinë për shembull është vërtet shumë e çuditshme, shumë e mirë. Pastaj vim tek kuzhina shqiptare që ju e promovoni vazhdimisht kur vini në Shqipëri, nuk bëni gjë tjetër vetëm se të gjitha llojet, asortimentet ju i promovoni në rrjetin tuaj, në rrjetet sociale ku ju jeni shumë i ndjekur. Si është kuzhina shqiptare e tanishme në krahasim me këto që ju sapo përmendët? Vërtet unë e them me krenari edhe këtu, por edhe kur shkoj në Shqipëri, ndoshta një nga fushat ku Shqipëria po ecën shumë, sepse ndoshta është edhe nga tradita, por edhe ndoshta nga mundësit që ka, është fusha e kuzhinës. Shqipëria vërtet po krijon një shkollë të kuzhinës së saj, me talente. Unë kam pasur rastin dhe kam tani shumë të njohur shok, mund të quaj, miq të kuzhinës shqiptare në Tiranë, vende të ndryshme të Shqipërisë që vërtet janë të talentuar. Dhe ajo që më pëlqen shumë në Shqipëri është edhe fakti që po punohet shumë mirë me ato modele të agroturizmit, pra që kuptohet në ca vendet e Europës kanë kohë që bëhen, por kanë hyrë edhe tani në Shqipëri duke promovuar produktet lokale, duke promovuar pjatat tradicionale dhe nga disa herë edhe duke i kombinuar me tendencat bashkohore, sepse kuptohet rezultatet janë edhe shumë interesante. Shqipëria tani është shumë e pasur me një larmi kuzhinash, do thoya është një nga pjesët më suksesshme që ka Shqipëria në pjesën e turizmit, në pjesën e këtyre aspekteve shoqërore, domethënë. Përveç gjërave të tjera kuptohet. Unë jam i apasionuar mbas kuzhinës shqiptare. Edhe vërtet edhe ajo kam bënë edhe me kolegët që kanë ardhur në Shqipëri, janë habitur. Dhe i ka pëlqyer shumë. Profesor, për ta përmbyllur, doja t'ju bëja një pyetje të fundit. Unë, duke ndjekur vizitat tuaja, pjesëmarrjet tuaja nëpër konferenca dhe kongrese të ndryshme për nanoteknologjinë në vende të ndryshme të botës, kam vënë re që, si thua, ajo puna juaj e parë është promovimi i studimeve shkencore ose shkëmbimi mendimeve shkencore dhe përpunimi apo dhënja e të rejave në këtë fushë që është një ran. Por nga ana tjetër, nga ana praktike, çfarë tendencash ose çfarë zhvillimi ka arritur sot nanoteknologjia në praktik, po themi, dhe si po ndjehet nevoja për të përfshirë zgjidhjet e kësaj fushe për nevojat e ekonomisë, për nevojat e bujqësisë, të mjekësisë etj. Etj. Ka zhvillime të vazhdueshme nanoteknologjia, unë do thoja më shumë në fushën e diagnostikimeve, në fushën e mjekësisë, ka rritje të cilat vërtet janë për të përshëndetur, për shembull zhvillimi i teknikave të reja të diagnostikimit apo dhe përdorimit për shembull të biosensorëve, sikurse edhe e kam përmendur herë të tjera, për shembull rasti i fundit që ka qenë i Covidit, kanë qenë dy përgjigje
të shumë të forta nga ana e nanoteknologjisë, si mbështetje për luftën kundër Covidit, që janë në fushën e diagnostikimit, duke përdorur teknikat e reja të diagnostikimit, testet të cilat të gjitha bazoheshin në nanomateriale, apo duke përdorur dhe teknikat e reja që ishin për vaksinat të cilat ishin bazuar në materiale të nanoteknologjisë. Pa përmendur pastaj edhe arritjet në zhvillimin e materialeve të reja, duke filluar nga industria aeronautike, materiale më të forta, më të lehta, me veti shumë interesante për aplikimet e tyre, duke shkuar pastaj në fushën e mjedisit me teknikat e reja për diagnostikimin e ndotësve të mjedisit, apo të tjera me interes për bujqësinë, për cilësinë e ushqimeve, e tjere e tjere. Pra aplikimet e nanoteknologjisë tani janë bërë diçka e zakonshme, ka shumë aplikime, shpesher, ndoshta njerëzit nuk e dinë që në një aplikim të caktuar apo në një objekt të caktuar që mund të shikojnë, mund të jetë një produkt i nanoteknologjisë, se përmenda ato testet e Covidit janë produkt i nanoteknologjisë. Ato nuk mund do ishin e mundur nëse nuk do kishte nanoteknologjia, dhe pikërisht ato kanë bërë të mundur të evitohet përhapje sëmundjes ose të mbahet në kontroll etj. Etj. Pra mund përmendja një listë gjatë të arritjeve dhe shumë të tjera që janë në zhvillim në fushën e mjekësisë etj. Etj. Profesor, tashti për ta përmbyllur pyetja e fundit, cili është programi pas ditës së sotme, do më thënë, çfarë veprimtarisht ju presin, se jam i sigur që në Barcelonë nuk do të qëndroni gjatë. Ku do t'ju shikojmë tashti pas kësaj? Unë jam shumë i gëzuar, edhe këtë e them gjithmonë, që në morinë e udhimeve që bëj, kur vjen rradha për të bërë një udhim në Shqipëri, është pjesa më e bukur e udhimeve të mia. Unë udhimin tjetër tani e kam në Shqipëri, sepse do kem një kontakt me përsëri me Nanoalpin, workshop për të organizuar dhe një bashkëpunim tjetër që kemi për disa projekte. Pra udhimi i parë do jetë në Shqipëri dhe pastaj kjo do pasohet nga udhimet tjera që janë vende të ndryshme të botës, duke përfshirë Hungarinë, Shtetet e Bashkuara, përsëri Japonia etj. Etj. Profesor, ishte shumë kënaqësi një herë që biseduam bashkë. Shpresoj kur të vini që të takohemi, ne mund të bëjmë një intervistë, por do ta transmetojmë atëherë kur të jetë koha, sepse sapo e bëm një të tillë. Shumë faleminderit që u përgjigjët ftesës sime për të marrë pjesë sot në emisionin e 12 të ADN dhe un jam gjithmonë i lumtur që të promovoj punën që bëni ju, jo vetëm si shkencëtar i nivelit botëror me konferenca dhe me pjesëmarrjen kudo në botë, universitetet dhe në qendrat më prestigjioze në botë, por edhe me ndihmën që po i jepni rigjallërimit të shkencës në Shqipëri, duke promovuar një nga degët që ka qenë pothuajse e fjetur deri para disa vitesh, derisa ju vu dorë me ti që është nanoteknologjia. Profesor, faleminderit dhe suksese dhe miru takofshim. Shumë faleminderit Ilir. Edhe ju suksese në emisionin tuaj. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Kështu pra të nderuar teleshikues, i erdhi fundi dhe episodit edhe emisionit të 12 të ADN-s, Art, Demokraci, Natyrë nga unë Ilir Zehiri. Miru pafshim në emisionin tjetër. Natën e mirë.